Prokuroria Kurbinit ka dhënë pretencën për të pandehurin Markel Bushi, I cili në muajin prill të vitit 2019 akuzohet se ekzekutoi me armë zjarri në qytetin e Laçit dy kusherinjt Erjon dhe Kelvin Jushi. Organi akuzës I ka kërkuar gjykatës së Kurbinit dënimin me burgim të përjetshëm për 27 vjeçarin Bushi. Seanca gjyqësore është zhvilluar pa praninë të afërmve të të dy palëve të përfshirë në konflikt gjyqësor dhe hasmëri. Vetë personi I pandehur Markel Bushi ka pranuar autorsinë e krimit të vrasjes me armë të dy kusherinjve duke shfaqur pendesë. Në fjalën e tij para togave të zeza, 27 vjeçari ka thënë se ishte detyruar të qellonte mbi kusherinjt Jushi, pasi njëri prej këtyre të fundit kishte nxjerr armën dhe do ta qellonte. Me këtë alibi, personi arrestuar dhe që rrezikon dënimin me burgim të përjetshëm, pretendon se krimin e ka kryer në kushtet e vetëmbrojtjes së nevojshme. Ndërkohë, avokatët mbrojtës të pandehurit kërkuan kohë për të përgatitur deklaratën e tyre dhe nisur nga kjo situatë Gjykata vendosi të shtyjë seancën për një datë tjetër. Krimi I rënd ka ndodhur në 27 prill 2019 në lagje numër 1 të qytetit të Laçit. Dy kushërinjt Erjon dhe Kelvin Jushi u ekzekutuan me brishëri plumbash dhe gjithçka ndodhi pasi vëllai I Markelit, Manueli, është konfliktuar verbalisht me dy kushërinjt Jushi në një lokal në qendër të Laçit. Pas debatit në ndihmë të tij shkuan Vincenc dhe Markel Bushi, ku gjatë hetimeve është provuar se personi që ka qelluar mbi dy kushërinjt ka qenë pikërisht Markel Bushi. Ndërsa dy bashkëpunëtorët e tij në këtë krim, si Manuel Bushi dhe Vincenc Bushi, janë hetuar dhe gjykuar vetmas, duke u dënuar për akuzën e moskallëzimit të krimit dhe për krahje autorit të krimit.